Kryeministri Nëiki Edi Rama vazhdon të bëj plazh, qeveria vazhdon të jetë me pushime, ndërsa një krizë re po troket në derën e pothuajse çdo familje shqiptare. Sot, asnjë prind nuk e di çfarë do të bëhet me shkollimin e fëmijëve të tyre. Askush nuk e di nëse do të hapen apo jo shkollat, sepse Edi Rama dhe qeveria e tij e dështuar nuk kanë asnjë plan. Prej të paktën 2 javësh, siç ndodh zakonisht mbi 640.000 nxënës dhe student, presin lajmin për ngjarjen më të rëndësishme të jetës tyre, nisjen e fillimit të vitit shkollor dhe akademik, por qeveria hesht. Ministria e Arsimit nuk ka publikuar asnjë plan, asnjë strategji për mënyrën e zhvillimit mësimit në sistemin para universitar dhe atë universitar. Shumë vende evropiane si Gjermania, Italia, Franca, Britania e Madhe, Greqia kanë studiuar dhe kanë marrë të gjitha masat për rikthimin e nxënësve në auditore në fillim të shtatorit, ndërsa Shqipëria ende nuk ka asnjë plan të tillë. Edi Rama është në rehatin e plazhit, ndërsa Besa Shahini, ikon e paaftësisë së kësaj qeverie, është në ethet e shkarkimit. Askush nuk do t'ja di se çfarë do të ndodhë me mësimin, me nxënësit, me prindrit dhe me mësuesit. Asnjëherë gjatë këtyre 7 viteve gjysmë, Edi Rama nuk e ka pasur arsimin prioritetin e tij. Ai mashtroi qytetarët me premtimin e financimit të arsimit sa 5% e prodhimit kombëtar. Tani investimet janë katandisur në një grusht para dhe ato pak investime në shkolla bëhen me borxhet e PPP-ve korruptive. Edi Rama duhet të ndërpresë pushimet dhe të dalë para shqiptarëve për ngjarjen më të rëndësishme të fëmijëve. Si çdo kryeministër tjetër në Evropë, duhet shpjegoj cili është plani për shkollat, nëse do të rihapen ato apo jo, çfarë masash janë marrë për klasat, nëse do të ketë rihapje, çfarë po bëhet për mësimin online, pasi ai që fëmijët bënë në karantinë është tashmë një vit i djegur ku fëmijët mësuan pak ose as pak. Problemet me arsimin janë shumë më të mëdha se sa kaq, por bërja publik e planit për rihapjen apo jo të shkollave është emergjente dhe domosdoshmëri. Gjithçka mund të presë përveç arsimimit mirë të fëmijëve tan. Shpresoj që kryeministri, megjithëse është në ikje e sipër, të frymëzohet nga një thënie e Aristotelit i cili na mëson se edhe në momentet tona më të errëta ne duhet të fokusohemi për të parë dritën. Faleminderit.